lutem vijoj me rendin e ditës, interpelans me Ministrin e Ekonomis, Kulturës dhe Inovacionit, Zoti Blendi Goxha, kërkuar nga deputetja Ina Zhupa. Interpelanca kërkohet bazuar në nenin 80.1 e kushtetuzës dhe nenin 96 regulores kuvondit. Interpelanca ka për qëllim dhënien informacionit dhe spjegimeve lidhur me gjendjen aktuale, ruajtjen, mbrojtjen, vlerësimin, mirëmbajtjen e pasurimeve në listën e trashëgimisë botërore të mbrojtur nga UNESCO, si dhe dhënien e shpjegimeve për nivelin e bashkëpunimit dhe planet e ardhme me UNESCO. Fillojmë duke respektuar minutazhin e përcaktuar në nenin 96 regulores. Zonja Zhupa, keni të drejtën për të parashtruar interpelancën në një kohë prej 7 minutash. Do mundohem. Faleminderit kryetare. Në fakt këtë interpelancë kam kërkuar në shkurt të këtij viti me pallto dhe po e bëj në korrik të këtij viti me mëngë të shkurtra për të kuptuar vullnetin e ministrit për të parashitur në kuvend dhe për të folur për UNESCO-n. Gjithashtu, zoti Gonxhe në shtator mbush një vit si minister dhe nuk e ka shkelur derën e Komisionit të Edukimit dhe Mjeteve të Informimit Publik, ta shikojt paktën si komision, si duket salla, dhe të japi atë llogari që mendon se duhet të japin nëse mendon. E kam kërkuar këtë interpelancë për të dhënë shpjegime se pse qeveria shqiptare në mënyrë të vazhdueshme dhe kokëfort injoron të gjitha rekomandimet e UNESCO-s. Çfarë interesi ka shteti shqiptar që t'i hiqet pasuria nga mbrojtja apo që pasuria e tij e mbrojtur UNESCO të shpallet në rrezik, siç rrezikon ohri nga punimet në Drilon Tushemisht apo siç rrezikon Butrinti nga koncesioni që keni dhënë ju si qeveri para arsia juaj Margariti dhe para arsia e saj Kumbaro. Ja dhe po të sqaron Kumbaro. Pse nuk shfrytëzoni të gjithë kapacitetet intelektuale, akademike, të arkeologëve, historianëve, studiuzve shqiptar, nuk u pyesni për asgjë, merrni të huaj, merrni koncesionar, merrni njerëz pa eksperiencë, ata që janë në bordin e menaxhimit të fondacionit të Butrintit, teksa vetë raporti UNESCO thotë që bordi drejtorëve nuk ja kishin idenë Butrintit. Në raportin që ju në bashkëpunim, kur them ju ministria juaj, se nuk i keni ju të gjitha fajet për një vit, ju e fshehët nga gjykata kushtetuese e Shqipërisë. Zoti Gonxhe, a e quani ju zbatim të rekomandimeve të UNESCO-s kur me lejet dhe me propozimet e Mirela Kumbaros, e më pas të Ilva Margaritit, sot kjo është gjendja e zonës tampon, zonës së mbrojtur në Butrint. Kjo është pika e vogël e Mirela Kumbaros për cilën flitet në raportin e UNESCO-s. Ju keni qenë shef kabineti Ministrit Kulturës Edi Rama, kur keni punuar që këtë zonë që sot e kanë ndërtuar ta vinit në mbrojtje, ta bënit pjesë të parkut kombëtar të Butrintit. Puna juaj është hedhur poshtë nga kjo zonja që keni poshtë vetes, Mirela Kumbaro. Dhe ju sot, si Ministër i Kulturës, do të vazhdoni këtë model që injoron UNESCO-n, këtë model që ndërton në zonat e mbrojtura, këtë model që fragmentarizon Butrintin, apo do t'i ktheheni Blendi Gonxhes, ish shef kabineti i Ministrit Kulturës Edi Rama, teksa i keni marë edhe Akademisë së Shkencave, atëhere që ka pas Butrintin në menaxhim dhe i keni thënë, si pas konventës Parisit, unë kam shkresër nga arkivi, duhet a ketë shteti shqiptar. Dhe keni bërë shumë mirë, kurse sot ja keni dhënë një koncesionari që nuk ka as një uri, që ndjek interesin privat dhe që nuk zbaton atë që thot UNESCO. Mos fragmentarizimin dhe mbajtjen në mbikëqyrje të të gjithë pasurisë si një e tërë. Dhe jo më larkë se dje, dhe me orën shqiptare sot në mëngjes, në Indi u miratua në mënyrë unanime në sesionin e 46 të Komitetit Trashëgimisë Botërore dhe rekomandimet për Butrintin. Mbasi kishin kaluar ato,
për Orin, për Beratin, për Gjirokastrën, të gjitha me probleme, të gjitha unë do të sqaroj këtu, por njëherë do të shkërkoj shpjegime nga ju. Pse dokumente dhe raportet e UNESCO-s, rekomandimet e UNESCO-s nuk kthehen në dokumente pune për ministrin? E quani ju normale që mbasi UNESCO ka paguar 30.000 dollar nëpërmjet fondit trashëgimisë botërore, që ju të bëni planet e menaxhimit të Gjirokastrës dhe të Beratit, ju t'i ktheni përgjigje dhe t'i thoni nuk e bëm sepse u ndryshua ministria, sepse nga ministri kulture u kthye në ministri ekonomie, kulture etj. Po pse kështu do t'i lëmë ne rekomandimet e UNESCO-s? Ndoshta në kongresin që ju keni të dielën, ndrohen prap ministrat, do presin prap një vit sa i ministri i ri që do t'i teket Ramës të kuptoj se qarë bëhet me ministrin që të zbatojmë rekomandimet e UNESCO-s. Kjo nuk është shasja që duhet ketë qeveria dhe shteti shqiptar, ashtë më tepër kur bëhet fjalë për pasuri të mbrojtura botërore për cilat duhet ruajtur vlerat e jashtëzakonshme universale. Ju, zoti Gonxhe, pse nuk i përcaktoni kufit e butrintit siç i kërkon UNESCO? Pse ju nuk jeni të gatshëm që t'i paraqisni UNESCO-s çfarë parashikoni për ndërtimet në butrint, një qendër vizitore që në fakt është një qendër tregtare që ka brenda dyqane, restorante, kinema, edhe gjithë çfarë qefesh të tjera, por që s'ka lidhje fare me atë që është butrinti. Dëgjesën që bët para pak ditësh në Butrin, kishit kundërshtim nga të gjithë ekspertët, nga guidat lokale, nga të gjithë që shkatronte peisazhin e Butrintit, se nuk ka lidhje Butrinti, historia e Butrintit me historinë japoneze, me gjithë respektin për historinë japoneze, edhe si antare e grupit misis Shqipëri-Japoni. Pse, zoti Gonxhe, juve nuk ju bëri përshtypje që si ministër shkuat në takim pune me Elva Margariti, nish ministre, sepse ajo vazhdonte akoma të ishte antare bordit Butrintit dhe pse kishte ikur si ministre. Dhe vetëm pas një muaj, kur unë mora dokumentat nga gjykata dhe i denoncova publikisht, i bën letrat për ta hequr nga bordi dhe e kanë vendosur në bordet tjera të ADF-s. Ju si ministër, nuk duhet kishit pranuar Tuleshit me ish ministren atje, që ajo të ishte antare bordit që përfaqësonte shtetin shqiptar në koncesionin e Butrintit. Pyetja e fundit, ju si ministër bashkë me zonjën Kumbaro në foton tjetër, keni shkuar në Paris me individ privat, keni shkuar në Paris me juristin e zyrës ligjore që ka bërë koncesionin e Butrintit. Me Alban Shana, keni shkuar me Lorenz Bacon, me atë që ne kemi denoncuar këtu. Çfarë funksionesh publike kanë këta njerëz që të përfaqësojnë shtetin shqiptar në Paris në UNESCO, përveç se njohjes me dhe bashkëpunimin me zonën? Faleminderit. Mera Kumbaro. Po, faleminderit kryetare, vazhdimin në pjesën tjetër. Patjetër. Zoti ministër, keni fjalën për dhënë shpjegimet tuaja, koha në dispozicion 20 minuta. Nuk di nga ta njësë, zonja Zhupa, sepse ka shumë elemente cilat edhe emra personash, dhe nuk e di, nuk më duket se është shumë e udhës që të humbim rrugën në këtë përgjigje timen, por ndërkohë jam edhe i tentuar nga respekti për ju që mos të përgjigje asnjë gjë nga to që ju thatë. Sinqerisht, kam një respekt, jo vetëm për kushtimin tuaj për temën përgjithësi, po edhe për ju si deputete, po edhe për shkak të drejtut kushtetuese të padiskutueshme që ju keni si opozitë ndaj institucioneve dhe ndaj meje në këtë rast për të shteruar deri në fund të gjitha pikpyetjet tuaja. Edhe më vjen zor t'ju them që për disa nga gjërat që thatë unë nuk i shikoj të vërtetuar në asnjë prej informacioneve që janë nga UNESCO apo nga informacione zyrtare. Mjaftoj me kaq pa u marrë një për një, sepse nuk dua që t'ju marrë kohën e përgjigjes dhe kohën tonë sot, mbase për në një sjarim dhe më të mëtejshëm.
Sa i përket asaj që ju e përshëndetët, dhe unë ju falenderoj që ishte vërtet për të përshëndetur që vendimi ishte unanim në Komitetin e Trashëgimisë Botërore të UNESCO-s në New Delhi, dhe ai konfirmon dhe njëherë pikërisht ato që ne kemi thënë, që Meki ka thënë, atë që Meki ka deklaruar në qendrim publik, që vendimi i tyre për ishte që ishte draft kur ne diskutuan dhe kur ne mbajtëm në qendrim publik, u konfirmuai plot unanimisht me një përmbajtje prej rreth 12 pikash, ku 10 pika janë me vlerë sepse kanë vlerë përmbajtësore në lidhje me Butrintin, dhe nga këto 9 pika janë për të mos thënë si më thënë mirënjohje për punën e bërë deri tani nga pala shtet, Shqipëria, janë të paktën konfirmim nga ana e tyre e progresit të bërë në komunikimin që ne kemi pasur për të gjitha hapat që ata kanë pritur të sqaroheshin dhe të zgjidheshin sa i takon shqetësimeve tyre. Ky është një raport kompleks, Sonja Zhupa, është një raport i cili nuk mund të jetë dot asnjëherë bardhëzi, është një raport i cili shpeshherë ka dhe momente që ngjall diskutime, ka dhe momente që ka pyetje, për shembull për t'u kthyer hartës, e bëra tani dorë nga letra se dua t'jem më pranë asaj që folëm edhe me ta apo edhe të asaj që dëgjova nga ju, për shembull për t'u rikthyer hartave, ne kemi dorëzuar para gati 2 muajsh të gjitha hartat të digitalizuara, jemi një nga pak shtetet në eksperiencën e tyre që kemi dorëzuar një informacion të atij kalibri dhe të atij formati tepër të digitalizuar dhe aq sa ata kërkonin, pra puna e detyra e shtëpisë pa bërë nga ne ende, është që ne të njësojmë tani këto harta dhe koordinata me hartat e vitit 99, janë ato që unë në zyrën time kam bërë atëherë mbi hartat e vjetra të ushtrisë me flomaster, ku kemi përcaktuar me koordinatës, se në atë kohë nuk kishim satelit dhe foto nga qielli, dhe nuk kishim harta digitale, pra detyra e shtëpisë e mbetur për harta dhe për saksimin është që hartat e 99-ës t'i arritëshojmë njëherë tashmë të digitalizuar, në mënyrë që ata të bëjnë, si më thëmë, përputhjen asaj që i çojmë sot me atëherë. Nuk ka asnjë lloj pikpyetje tjetër se i takon këtij vendimi, dhe miratimi unanimisht në Indi është një përshëndetje përsëri për punën e bërë. Tani, ndonëse është një pohim i njohur, po thuaj se nga të gjithë, më duhet ta filloj me Shqipërinë që si dihet si një vend që ka një trashëgimi të pasurisë të madhe të largëmishme kulturore, duhet gjithsesi të dalim nga gjykimi lokalist dhe ne ta konsiderojmë të gjithë si një nga ndihmesat më të vëra që popullin ka dhe jep në mozaikun shumë gjyrës të pasurisë kulturore globale. Shqipëria përfaqësohet sot nga 7 vende dhe fenomene kulturore dhe natyrore në këtë listë. Ju keni pyetur në pyetjen tuaj që më është drejtuar për interpelancën për këtë gjë. Dy prej tyre janë pasuri kulturore Butrinti dhe Berat Gjirokasa, kjo e fundi si pasuri kulturore në seri, dhe një është pasuri mikse natyrore dhe kulturore rajoni Liçenit të Orit. Një është pasuri natyrore pyet primaret aut në lëgjin e Gashit, Kukës dhe në Rajc Librazh, dhe tre janë praktika kulturore jo materiale si isopolifonia, xhubleta dhe transhumanca. Ndërkohë kemi propozuar ndër vite edhe një listë tentativë, e cila mbetet për të parë, jemi në punë sipër dhe në komunikim sipër. Sa i takon Butrintit, qeverion ka shprehur qartë ambicien për transformimin e Butrintit në një qendër ekselencë në administrimin dhe promovimin e pasurisë kulturore kombëtare, edhe në shndrimin e tij në motor zhvillimit ekonomik rajonal. Ne po punojmë dhe jemi duke përmbyllur një plan veprimi, i cili dhe ai është kompleks në vetvete, që synon forcimin e rolit të institucioneve publike, qendrore dhe vendore në zbatimin e një plani të integruar të menaxhimit të pasurisë botërore, rritjen e transparencës, gjithëpërfshirjes në procese vendimarrëse. Dhe këtu më vjen keq t'ju them, në dëgjesën e bërë Butrint, mendova se ju do ishit, ne kemi dalë me minuta dhe me komente dhe sugjerime që kanë qenë tepër pozitive dhe konstruktive nga komuniteti, te kalimi i kanalit dhe mënyra se si ta duan të integrohen me pjesën e një përfshirje sa i takon shitjes së produkteve, sa i takon transportit, sa i takon mobilitetit, shqetësimet që ata kanë pasur në lidhje me parkimin që do të vendosej në distancë nga parku. Të gjitha këto janë marrë në konsideratë, të gjitha këto janë pjesë e një komunikimi të vazhdueshëm me bashkitë përkatëse në zonë
dhe me komunitetin në zonë dhe me gjithë faktorët në zonë. Për ne ishte një dëgjes konstruktive, dëgjesat janë, nuk e di nëse i keni vënë re, janë të vërteta, janë me ftesa me shumë ditë përpara, jemi munduar që për gjitha projektet kryesore, madhore, sidomos të zhvillojmë dëgjesa të vërteta, të cilat mendoj që duhet të përgëzohen. Që nga fillimi i këtij viti kemi pasur një komunikim të vazhdueshëm siç e tha me qendrën e trashëgimisë botërore për realizimin e të gjitha rekomandimeve, duke përfshirë ato që janë shprehur në projekt vendim, që tashmë nga sot në mëngjes është një vendim, siç e tham, i marrë në New Delhi. Besoj që gjithkush mund ta ketë parë dhe mund ta ketë lexuar dhe projekt vendimin përpara, duke mos u mjaftuar me interpretimet e bëra në shtypin tonë ose në media ose në një portal ku me thënë drejtën ka pasur aludime që nuk kanë qenë as të sakta dhe as dashamirëse. Për të kthyer edhe një herë tek ato që tham. Pra këtë kalimi dhe ja ti Merakut vetëm që ju keni për sa i përket hartave dhe detyrës së lënë nga UNESCO për plotësimin e këtij boshlloku, është ndërtuar edhe një grup i specializuar me 4 punonjës, të cilët do të kthehen tashmë në një pikë kontakti e cila duhet të jetë midis IKTK-s, Ministrisë Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit. Një koordinimi me Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit dhe një koordinim me të gjitha institucionet e tjera shqiptare dhe vendore dhe ato që janë të partneritetit në një kanal komunikimi të shpejt, javor, dinamik edhe që do të jetë si më thënë, pa asnjë lloj vonese në kuptimin e një shkëmbimit të informacionit dhe ndërveprimi për çdo gjë që del. Pra kemi kthyer nivelin e komunikimit me ta në nivel komunikimi çdo javor. Kemi praktikuar këtë metodë, sepse kemi parë natyrisht që kemi pasur disa mangësi, kemi pasur një grumbullim informacioni, apo themi dokumentacioni, i cili duhet transmetuar më shpejt, i cili duhet ishte përkthyer, përgatitur dhe duhet ishte transmetuar më mirë. Dhe për këtë arsye kemi dedikuar 4 persona, 2 prej cilve janë sot që flasim në konferencën në New Delhi. Nuk di t'ju them për çështjen e vajtjes sonë në Paris me kë, prej atyre kemi qenë që kanë përgatitur këtë marrëveshje, se nuk e di, nuk e mësova emrin si ishte. Jo, unë... Nuk ka qenë me ne në Paris dhe nuk e... Nuk di të kemi qenë... Jo, nuk di të kemi qenë me një person të tillë në funksion, apo... Nuk di, nëse. Okej. Okay. Ditë ju them vetëm që Zoti Lorenz Beko është përfaqësues i ICOMOS në Shqipëri dhe është me ne në vizitë për të qenë bashkë me UNESCO-n dhe me ICOMOS në tavolinë për të gjitha shqetësimet dhe çështjet që lidhen për të cilat lidhen me vizitën tonë dhe mbajtjen tonë. Për afrimi i zonifikimit, dhe këtu ndalem tani tek pjesa më nevralgjike e çështjes, ajo që ju mendoni se është emra jonë e Akilit, po ajo që ne mendojmë se ne jemi krejt në rregull dhe po e bëjmë detyrën mirë dhe do ta bëjmë detyrën shumë mirë, ne kuptojmë qartë se mbi vendosja e shumë vendimeve, hartave, ndryshimeve të kufive të parkut ndër vite ka krijuar një situatë që me të drejtë raporti i tyre e quante dhe vlerësonte konfuze dhe që nuk e ndihmonte përcaktimin e qartë detyrave ndonjëherë dhe të përgjegjësive. Ndaj, kemi nisur punën, jemi duke konkluduar punën për detajimin e situatës së trashëguar dhe së bashku me Ministrinë e Mjedisit dhe të Turizmit dhe me grupet e interesit, kemi propozuar variantin më të thjeshtë dhe më të qartë për të gjithë të një administrimi operativ dhe të një mbikëqyrje operative. Kjo nuk është një punë lehtë, nuk është asë arritshme në pak kohë, do të kërkojë një bashkërendim dhe kontribute profesionale dhe këtu ju garantoj që i kemi të gjitha komitetet, këshillat, grupet e ekspertëve, ekipet tona plotë për plot me shqiptarë, me ekspert, me njerëz përgatitur, me njerëz që dua edhe nëpërmjet së interpelancës t'i falenderoj për punën e tyre dhe nuk është e vërtetë që nuk kemi angazhuar forcat shqiptare apo ku diun ekspertizën shqiptare. Përkundrazi, kemi edhe një prurje të jashtëzakonshme nga bangat e universitetit, të arkeologëve të ri, të specialistëve të ri, të profesionistëve të ri të fushës trashëgimisë kulturore dhe jam shumë krenar për këtë gjë. Është shumë e qartë që MEK-i tashmë, paktën edhe nga situata që ne po trajtojmë, nuk ka se si as ta mbaj fshehur dhe as të zvaris për asnjë minutë këtë detyrë, këto detyra shtëpie. Janë pjesë e punës sonë, janë pjesë e dedikimit tonë dhe janë pjesë e programeve tona tashmë të miratuara
edhe në institucione dhe në organet tona vendimarse. Kjo nuk do tjetë vetëm një, në qëfë sa mund të quajmë, ndryshim vijash në hartë dhe rizonifikimi teritorit parkut. Është diçka që do të bëhet në përputhje dhe sa më shumë tjetë mundur me kufit e pasurisë botërore dhe të zonës së saj të mbrojtur buffer zone, me regjime specifike të mbrojtjes së secilës prej tyre, sepse këtu buron dhe shqetësimi i tyre. Ka shumë funksione, ka zona me destinacione të ndryshme, në kuptimin ekonomik apo në kuptimin e interesit natyror apo këtu të bujqësisë apo të peshkimit e tjerë dhe duan një administrim i cili të jetë më integral, edhe cili të jetë më ndërveprues, edhe të jetë më dinamik, edhe të jetë më i qëndrëzuar sipas tyre me të drejtë. Pra me qëllim të një administrimi sa më të mirë, po gjithashtu dhe me sigurimin e një zhvillimi të qëndrueshëm të vlerave të jashtëzakonshme universale të Butrintit, kulturës, natyrës, peizazheve të tij. Ne jemi të ndërgjeshëm se gjithë analiza e modelit të ri të administrimit të Butrintit po zhvillohet rreth vlerave të jashtëzakonshme universale që mbartë kjo pasuri kulturore, natyrisht, e njerëzimit. Vlerësimi i raportit ama se këto vlera janë të pacënuara shumë i rëndësishëm. E theksoj këtë gjë, raporti nuk ka asnjë lloj diskutimi sa i takon cënimit të këtyre vlerave të rëndësishme. Ama rrezikun e njohim që mbetet gjithmonë prezant për dhe nevojën për një administrim sa më të kujdesshëm të këtyre vlerave që është objektivi ynë madhor i bashkëpunimit të materializuar të Fondacionit për Menaxhimin e Butrintit, si dhe struktura e përgjegjësisë të MEK-it. Roli ynë, zonja Zhupa, dhe ju e keni parë dhe besoj e keni shumë herë më të qartë nga sa ne kemi mbajtur qëndrime publike, nga sa kemi komunikuar, nga sa kemi zhvilluar në trajtën e dëgjesave, nga sa kemi vepruar, jo vetëm që nuk do të zbehet në regjimin e ri si administruas, por do të jetë pikërisht garantusi i koherencës mbrojtjes dhe i zhvillimit të gjithë parkut kombëtar të Butrintit. Edhe njëherë theksoj, sepse kjo punë nuk bëhet vetëm, së bashku me Ministrinë e Mjedisit dhe Turizmit, instaluam dhe Komitetin e Administrimit të Parkut Kombëtar të Butrintit, me një bazë të gjerë ekspertizë dhe përfaqësimi, të afër të formuluar dhe zbatuar strategjitë dhe politika të konservimit dhe zhvillimit e elementeve kulturore dhe natyrore të parkut. Natyrisht që kemi ndërtuar dhe jemi krenar për partneritetin e shëndetshëm me ADF-n dhe me fondacionin që kemi krijuar së bashku. Në asnjë moment nuk do të preket roli qendror i shtetit ama në këtë ndërmarrje të përbashkët si dhe përgjegjësia jon ndaj Komitetit të Trashëgimisë Botërore si shtet pali konventës së trashëgimisë botërore. Pra, qendra e trashëgimisë botërore si institucioni që siguron dhe monitoron zbatimin në konvent nuk ka vënë asnjëherë në dyshim të parimit dhe as ka shprehur ndonjë rast shqetësim për shkelje të mundshme të konventës nga shteti pal. Jo, nuk është e vërtet. Okej, në rregull. Bordi i fondacionit nuk është konceptuar dhe nuk do jetë asnjëherë arenë përballjes së votave të njërës palë ndaj tjetrës. Dhe e theksoj edhe një herë, këtu nuk kemi të bëjmë as me PPP dhe as me koncesion. Nuk ka në asnjë resht, në asnjë fragment, në asnjë lloj elementi të funksionimit të jo vetëm të fondacionit për menaxhimin e Butrintit, po as të ADF-s një qëllim i cili të ketë të bëjë me fitimin, asnjë qëllim dhe asnjë veprimtari apo aktivitet që të ketë të bëjë me fitim prurjen. Nuk ka asnjë lidhje marrëveshja e bërë me ta për Butrintin me fitim prurjen apo me ndonjë lloj forme koncesioni apo me ndonjë forme dorëzimi koncesionar apo që do të nënkuptonte fitimin. Unë doja t'ju theksoja, zoja Zhupa, se ADF duhet ta kuptojmë të bashkë. Ju keni qenë ndoshta 3 vjeç në vitin 90, unë jam pak më i vjetër. Ju keni qenë në momentin e ndrimit të sistemeve, ju keni qenë shumë e vogël. Dhe ne kemi luftuar në ato kohë për ndryshimin e sistemeve. ADF sot për ne do të thotë 55 milion euro në trashëgimin kulturore në një aktivitet 12 vjeçar. Fondacioni shqiptaro-amerikan për zhvillim do të thotë në 12 vitet e fundit 55 milion euro dhe unë po marr vetëm sektorin që drejtoj dhe që mbuloj për trashëgimin kulturore. Do dua t'ju them zonja Zhupa, ky fondacion nuk ka asnjë lidhje me asnjë lloj ndërmarrje e cila ket lidhje me ndonjë interes zhvillimi në kuptimin e biznesit apo të ndonjë aktiviteti që të jetë fitim prurës. Fondacioni nga i cili më pas vjen fondacioni
Jo, ka rëndësi kjo gjë, sepse juve thoni kemi dorëzuar butrintin tek një fondacion i cili ka qëllime. Tani më lini, vendit. Më lini, ju lutem. Fondacioni nuk ka asnjë lidhje me asnjë lloj programi biznesi. Fondacioni vjen pasi qeveria amerikane dhe qeveria shqiptare kanë rënë dakord që të besojnë në një projekt si ky që drejtohet nga ADF, një fond i cili është fond amerikan i cili mund kishte mbaruar si më thënë detyrën e vet në Republikën e Shqipërisë dhe të ishte kthyer në Amerikë. Ky fond në vend që të kthehet në Amerikë qëndron në Shqipëri dhe i dedikohet me anë të një statuti që është për të krenuar për ne si program dhe si projekt për interes të Republikës Shqipërisë, i dedikohet një funksioni tashmë social, i dedikohet tashmë një misioni që ka të bëjë me gjithçka që ka lidhje me interesin publik dhe jo me interesin privat, dhe jo me interesin e asnjë lloj fitimprurje. Ky fondacion i cili quhet ADF, bën vetëm 4 takime në vit, zonja Zhuba, dhe në të 4 takimet, përfaqësues të qeverisë amerikane janë të ulur dhe ndjekin deri në fund bordet e vendimarrjes dhe bordet ku analizohet gjithë aktiviteti i tyre. 3 prej takimeve bëhen në New York, 1 prej takimeve bëhet në Shqipëri. Ky fondacion është e vërtet, është kështu si po e them. Të diskutojmë. Jo, nuk është kështu. E thua mbase më mbrapa. Tani po e them të gjë. Vetëm për vitin 2023, ata kanë investuar 10 milion euro. I mora vetëm vitin 2023. Ju përmënda 12 vitet. Vetëm për vitin 2023 kanë investuar 10 milion euro për trashëgimin kulturore. Tashmë, ju lutem, nuk e kam, nuk dua as pak të instrumentalizoj asgjë. Të meremi me një realitet i cili na mundson rjedzimin e qendrave kryesore historike si pedonalia Shkodrës, pazari vjetër i Krujës, pazari vjetër i Korçës, pazari i Tiranës, qafa e pazarit Gjirokastër, qendra historike Vlorë, qendra historike Durrës, vendosjen për herë të parë biletarive elektronike në 10 site kulturore në gjithë Shqipërinë, projektimin dhe ndërtimin e muzeut Marubi, krijimin e njësisë kombëtare për digitalizimin e trashëgimisë kulturore, përgatitjen e nominimeve për 5 dukuri të trashëgimisë kulturore dhe materiale shqiptare si Xhubleta, Kërcimi i Tropojës, Transumanca, Eposi i Kreshnikëve, Moti i Madh i Arbreshëve, hartimi i planit menaxhimit integruar të zonave arkeologjike të Durrësit, mundësimi i pjesëmarrjes së trinjve shqiptare në kampet rajonale të restaurimit, si në rjetën e Salzburgut, Global Forum for Young Cultural Innovation, etc. Piramida, Tumo, nuk del koha të përmend çfarë ka bërë ky fondacion për Shqipërinë, për rininë, për shoqërinë tonë, për qytetet tona, për turizmin, për kulturën, për aftësimin profesional, për inovacionin, për shumë e shumë investime cilat sot kanë sjell një transformim të këtyre qendrave, kanë sjell një transformim të koncepteve të menaxhimit të këtyre qendrave dhe të mund të diskutojmë ne akoma në Parlamentin Shqiptar, unë me ju, për butrintin, dhe se kujt ja kemi dhënë butrintin, dhe se kush e ka ndor butrintin është me të vërtet për të ardhur keq. Nuk ka mundësi të mos ta, nuk ka mundësi që ne të dy të jemi ne sot të shpenzojmë kohë për të folur sepse butrinti është duke u menaxhuar ose është në prag të menaxhimit të plot tashmë nga Fondacioni për Menaxhimin e Butrintit, i cili është një bashkë autorësi dhe një bashkë administrimi Mekit me ADF-n dhe ne jemi jo krenar, po ne jemi jashtë zakonisht kënar për ta. Unë do doja këtu përmendja sepse janë për respekt dhe ndërim të jashtë zakonshëm. Pra, për këtë tjetër do duhet, se tani, në qofë se jemi tek Amerikanët, nuk e di, mos duhet të aplotsojmë fictionin dhe të akthejmë në më imperializm anglo-amerikan, mos duhet merimi me Lordin Rothschild, sepse duhet flasë dhe për të, pak muaj më parë është ndarë nga jeta. Lordi Rothschild, së bashku me David Packard, për kë nuk e din në këtë salë apo nga publiku, hodhën themelet e revolucionit. Okej, okay, edhe Lordi është peshka qenë. Okej, mbaroj kohën. Zonja Zhupa, mund të shprehni lidhur me përgjigjet e ministrit, 15 minuta në dispozicion. Erdhi shumë keq që ftoi ministrin për rekomandimet e UNESCO-s dhe mban 10 minuta mbi portofolin e ADF-s. Do zëvendësojmë UNESCO-n me ADF-n? Kjo është qasja juaj. Pra qasja juaj është të bëjmë interesin e ADF-s dhe të injorojmë rekomandimet e UNESCO-s.
Unë nuk ftova këtu Martin Matën dhe Sander Sarapulin. Ftova ministrin e Shqipërisë Blendi Gonxhe se si do të zbatoj rekomandimet e UNESCO-s. Dhe 10 minuta më mbajte për portofolin e ADF-s. Më tregove që ku ka ardhur ADF-ja un kam qenë vogël, po shumë e vërtet. Dhe i kam studiuar ato letra që ka ardhur për sektorin privat ADF-ja. Dhe nuk je anti-amerikane nëse mendon njësoj si amerikanët që pasurinë e vet e mbrojnë vet dhe e kanë vet në menaxhim shteti shqiptar me Agjencinë e Pajisjeve Kombëtare. Se nuk është anti-amerikan Joseph Dioguardi, një nga mbrojtësit më të madh të Shqipërisë, i cili e dënon këtë koncesion dhe ka nxjerr dokumenta se si ADF-ja nuk paguan taksat në vendin e vet dhe ka gjoba nga Delaware-i. Lexojini ke publike dhe do duhet që dhe drejtoria jone tatimeve të merret me këtë çështje siç duhet merret. Dhe ju vini këtu dhe bëni avukatin e ADF-s pa kthyer përgjigje për rekomandimet e UNESCO-s. Më vjen shumë keq zoti Gonxhe, sepse a e ndani ju të njëjtën qasje me ADF-n që do ta bëni butrindin si Davosi? Sepse kjo është qasja e ADF-s, e thënë nga Martin Mata. Qose kjo është qasja juaj, na e thoni. Unë, sinqerisht, më vjen keq, edhe ndihem shumë keq, kur një njeri i cili e ka vënë si vinë e vetë kontributin për butrindin, vjen këtu dhe mbron koncensionin, dërtimin butrind. Shpresova që do të kishit një qasje të ndryshme nga zonja Margariti, por fakt e kuptoj që e keni pa mundësi, sepse është qasja e Zotit Rama dhe ju thjesht duhet të ndihni. U çudite për ata që kishe me vete në Paris. Ata i kishe me vete në Paris, sepse ti merë Mirela Kumbaro, që është kumbarja e këti koncesioni, që i ka lënë gati marveshjet me ADF-n, dhe sigurisht që ti s'mund t'i dish, po i ke postuar vetë në Instagramin tënë. Është njeriu i fundit i ulur këtu, i katërti. Dhe unë e di se kam pas komision me Mirela Kumbaron, teksa vinte të mbronte një marrëveshje sekrete dhe ndaj e njoh, se s'kam si ta njifja ndryshe dhe si ta identifikoja. Më vjen shumë keq që ju mbroni që është e mira e butrintit filozofia e Kumbaros, ja makinat që parkojnë qytetin antik. Ja makinat që parkojnë sepse butrinti është bërë han pa porta. Në rënojat antike që duhet mbrojtur. Pse? Sepse vendi ku duhet ishin rojet e butrintit u kthye kafene nga Mirela Kumbaro. Dhe ju vazhdoni me filozofin e Mirela Kumbaros. Ju thoni që ka përmirësim shumë nga fondacioni koncensionar. Dje hapa, dje në darke, mund t'ja vënë dispozicion, hyni të gjithë. Kush hyn me celularin, është bmf.al, është fondacioni për menaxhimin e butrintit. Të dhënat për butrintin dalin këshu, 404 page not found, seriositeti, dhe di çfarë kanë për butrintin ato. Tre, direktori, karjera, vende punësimi, tendera dhe kontakt. Pra këshu duam ta menaxhojmë ne trashëgiminë kulturore? Asë që mbi vlerat universale, të jashtëzakonshme universale, që kërkon UNESCO, asë që mbi konservimin, asë që tendera, karjera. Ky është fondacion. Ky është fondacion. Hyrë, ftoj gazetarët, deputetët, kolegët, hyni tani dhe shikojeni. Po nuk qek shu. Po këto janë për të ardhur keq, se butrinti nuk është asi imi, asi juaj, asi neve këtu. Se ne do vdesim dhe butrinti do vazhdoj. Por do vazhdoj butrinti me vlerat jashtëzakonshme universale, apo do vazhdoj me kinezërira edhe me dyqane suvenirësh atje, teksa heqin punën dhe banorëve të zonës. Dhe për sa i përket digjesës, unë erdha te digjesa e Bylisit, sepse mendova se ende kishte kohë për ta shpëtuar Bylisin. Dhe kur mendoj që ende ka kohë patjetër vi dhe dëgjoj, dhe më pëlqeu qasja e dy zëvendësministrave, shikojmë tani nëse do t'i mbajnë fjalën. Por nuk erdha tek qendra e vizitorëve, sepse ju me atë keni kryer punë, për çfarë vi? Për fasadë. Ju ja keni dhënë kush do ta marri, do ja keni dhënë ku do ta bëj, keni mbaruar punën me projektin, tani bëni digjes. Por nuk ja vlen kjo, se nuk bëhemi pjesë e fasadës për të ju që po pyesni, basi keni kryer punë. Përsa i përket butrintin, thatë që nuk e thotë raporti. Raporti e thotë qartësisht dhe po ja u them edhe me faqe.
Raportin që ju fshehët të UNESCO-s dhe nuk e keni publikuar, që ju garantoj që do të publikoj unë në faqen time, me qënë se shtetit shqiptar e ka ndaluar UNESCO-n që të publikoj dhe ju vetë nuk e publikoni. Në mënyrë të përmbledhur shprehin këtë, parcializimi i pasurisë trashëgimisë botërore dhe nevoja që Ministria e Kulturës të mbajë në mbikëqyrje të gjithë pasurinë dhe jo pjesë të saj, faqja 9 dhe faqja 107, modifikimet e kufive të pasurisë dhe dobësimin e funksionit zonës buferike, faqja 69, mungesa e arsyeve për të mos marrë në konsiderat menaxhimin e gjithë pasurisë nga një autoritet i vetëm, faqe 32-33, mungesa e garancive për zbatimin e një planit integruar menaxhimi, faqja 8, vulnerabiliteti i vlerave të jashtëzakonshme universale, mungesa e menaxhimit fokusuar në teren dhe mos trajtimi çështjeve urgjente të konservimit, përfshir paqartësinë e bordit drejtorëve, pra dy CEO-ve të ADF-s bashkë me dy privat të tjerë, për kërkesat për menaxhimin dhe mbrojtjen në kontekstin e trashëgimisë botërore, faqe 37-39. Nevoja për një ekip menaxhimit integruar të natyrës dhe kulturës, që të punojë në nivel vendor për të mbikëqyrur të gjitha aspektet e menaxhimit të zonës dhe të mbrojtjes së vlerave jashtëzakonshme universale të pasurisë. Faqja 107. Një mekanizëm për bashkëpunimin dhe ndarjen e informacionit dhe planifikimin e menaxhimit në teren. Faqja 57. Ja u lexova dhe mund t'ju lexoj dhe pjesët e tjera, sepse vetëm mua nuk mund të ma thoni këtë, mund të gjeni stafin tuaj, se i keni marrë të rinjë dhe ndoshta nuk e din, por jo, ne që merremi me trashëgiminë kulturore dhe na dhimbset trashëgimia kulturore. Përsa i përket ohrit, nuk është fare rastësi që është i njëjti koncesionar. 7 nga 15 projektet në Drilon Tushemisht i bën ADF-ja. E lexuat projekt vendimin, e lexuat atë të sesionit 45 në Riad, vazhdon mërshon më shumë a i sesionit 26 tani në Indi, dhe thot qartësisht se nuk duat ndalen vetëm të Butrinti, që mos kuptohet si kur ju jeni shumë mirë me gjithë tjerat edhe jeni keq vetëm të Butrinti. Por ohërin thot qartësisht, UNESCO vlerëson se nevojat urgjente të ruajtjes së ohrit kërkojnë mobilizim të gjerë për të ruajtur vlerat universale. Dhe brenda datës 1 shkurt 2025 duhet një raport i përbashkët i palës maqedonse dhe i palës shqiptare për ruajtjen dhe zbatimin e misionit UNESCO. Shikoni se çfarë thot, lidhe drejt për drejt me ndërtimet, me parkigjet në Knoksore, me atë që po ndodh në Drilon Tushemis. Ritheksohen kërkesën për Shqipërinë për të hequr zyrtarisht, zoti Gonxhe, për të hequr zyrtarisht, e nënvizoj, nga parashikimet e planit përgjithshëm vendor të Pogradecit, mundësin e zhvillimit urban në zonat përgjatë bregut liqenit, midis Pogradecit dhe Tushemishtit dhe në linë. UNESCO kërkon, zoti Gonxhe, që nga masterplani parkut ujor të burimit të Drilonit, të hiqet, zoti Gonxhe, parashikimi ndërtimit të një godine në majtë të Kodrës pranë Drilonit dhe çdo infrastruktur rreth saj. Kush i bën këto? Kush i bën? ADF-ja, ajo që mburët ju këtu 10 minuta, me bekimin tuaj dhe vajti kryeministri atje dhe i thoshte shumë bukur, vazhdojni bëjeni Drilonin si resort. Sikur nuk ka bota mira resorte, Drilonin duhet ruajtur për vlerat e jashtëzakonshme universale. Tani pyetja ime është, ju do dëgjoni UNESCO-n? Do bëni këtë që thot UNESCO apo do bëni atë që thot ADF-ja, që është shumë e bukur? Thot le të mësoj UNESCO nga ne, thot Granofi. Tani ku do unë edhe vini dhe ju këtu dhe thoni të njëjtat fjalë? Sikur nuk e merrni pagesën nga taksat e qytetarëve shqiptar, sikur nuk jeni aty për ndjek interesin publik, po sikur merrni pagesën nga fondet e ADF-s, edhe jeni për ndjek interesat e ADF-s. Dhe takimin e parë vajtet e bot në zyrat e ADF-s. Dhe aty u kuptua qasja. Nuk i thirrët ju ata në zyrat tuaja, po i shkoi ministrin në zyrat e ADF-s, si me qenë ata shefat tuaja. Dhe këtu tregon dhe qasjen. Ju paguajnë me taksat tona. Ju jeni ministri i shqiptarëve për kulturën, pavarësisht se jeni ministri i Ramës. Dhe minimalisht
tregoni një qasje institucionale, letë vinë ata në zyrën tuaj, dhe pse mund të kenë kushte më të mira zyrat e atyre se zyrat tuaja. UNESCO kërkon urgjentisht për Shqipërinë që të përgatis vlerësimin strategjik mjedisor për të gjitha planet infrastrukturore. Pra këto janë kërkesa eksplicite të UNESCO-s për ohrin. Sigurisht, ju s'na thata zgjë se u mjaftua tu t'na bëni civil e ADF-s. Sigur unë ju kisha ftuar në interpelan se çfarë ka bërë ADF-ja dhe çfarë ka marrë ADF-ja. Pa fund më ka marrë ADF-ja. Pa fund. Piramidën e Tiranës që është gjithë kafene dhe restorante, ADF-ja e ka marrë. Butrintin ADF-ja, pazarin gjirokastër ADF-ja, po t'i them dhe u këto, po si janë arritje këto, të qeverisë shqiptare që duhet mburret ministri. Se keni gabim konceptin. Nga ana tjetër, përveç ohrit, kemi dhe beratin dhe gjirokastrën. Se iku, Mira Kumbaro, se pa që i vinte e radha, ikën gjithmonë, se kujton se shpëton duke ikur. Shqipëria në raportin e saj në shkurt të këtij viti të dorëzuar në UNESCO tha se nuk ishte arritur të përfundonte planin menaxhimit për beratin dhe gjirokastrën, pasi grupi që punonte për dokumentin u zhvendos nga Ministria e Kulturës në Ministrin Meki, pra në ministrin tjetër. Pra mesi zhvendosën zyrat këta, nuk bën dot planin e menaxhimit. Tani kuptoni eficiencën e organeve shtetërore dhe seriozitetin në kërkesat e UNESCO-s. UNESCO ka financuar autoritetet shqiptare, unë e përmënda, për planin e menaxhimit beratit dhe gjirokastrës me rreth $30,000. Dhe ju nesër do thoni, nuk i duam këto parat e UNESCO, se kemi ADF-n, na bën një plan menaxhimi ADF-ja me koncesion kalane gjirokastrës, i meri bën dhe ca kafe aty, se i kam parë dhe ca rendera, dhe i më rehatë se sa të marim këto $30,000 të UNESCO-s, dhe të mbaj shteti shqiptar gjirokastrën, kur mund t'ja japim ADF-s në portofolin e vetë, që sigurisht nuk ka fitim të shkruar në bilancet e veta, sepse ne dhe nuk ja shikojmë dot bilancet, se është OJF, por ka fitim të jashtëzakonshëm në prestigjin e vetë, në portofolin e vetë, në atë që përfaqëson edhe në lobimin ndërkombëtar që ju duhet juve aq shumë. UNESCO vëren me keqardhje, dhe këto si janë fjalët e mia, unë jam munduar të nxjerr të gjithë rekomandimet për mos thënë qëndrimin tim në këtë interpelant, se qëndrimi im është 100% në përputhje me UNESCO. Dhe në qofë se UNESCO do të kishte thënë që Butrinti është shumë mirë të jepet me koncesion, unë do të isha e para që do i kisha votuar, do kisha thënë bravo. Por nuk mund të jeni ju më të mirë, më të zgjuar, më eficient se sa UNESCO dhe modelet botërore. Dhe të vi këshilli i ministrave në gjykatën kushtetuese dhe të përgjigjet pyetjes së gjyqtares relatore Sonila Betja për të thënë cilin model keni marrë ju për Butrintin, të thotë, jo, ne s'kemi në një model ndërkombëtar, po kemi modelin që na jep ligji që kemi bërë vetë në ligji 27-2018 me parat e ADF-s. ADF-ja ka paguar $100,000 që të bënte atë ligj që pastaj të merrte vetë Butrintin. Për të rikthyer tek gjirokastra, se dua dalë përsëri te Butrinti, se më dhëmë. UNESCO vëren me keqardhje përfundimin e ndërtimit të rrugës së bajbasit gjirokastrës pas zbatuar kërkesat e UNESCO-s dhe i kërkon Shqipërisë që të kryej urgjentisht një vlerësim të plotë dhe të pavarur të projektit në trashëgiminë e gjirokastrës dhe ta dorëzojë atë në qendrën e trashëgiminisë botërore. Ku është kjo deputetja e gjirokastrës? Ministria e shkatrimit, ministria e ndërtimit? Ja, çfarë kanë bërë gjirokastrës? Edhe gjirokastrën duan ta përçundojnë me ndërtimet pa kriter, ashtu si edhe beratin. Kështu që zoti Gonxhe, në fund të sekondave të mia, më erdhi shumë keq që në 20 minuta nuk mundet dot na thoje një rekomandim të UNESCO-s të cilët ju e plotësoni. Dhe kur UNESCO thotë që mos e fragmentarizoni dhe ju keni dhënë me koncesion atreshin, vetëm atreshin të koncesionari, çfarë ju duket ju që po zbatoni rekomandimet e UNESCO-s, që vetëm një zonë keni dhënë me koncesion dhe tjerat i keni lënë vete,
kur ju thot ruajni pejzazhin historik dhe ju ndërtoni një qendër stil japonez, ju duket se po ruani UNESCO-n. Kur ju thot mos ndërtoni zonat tampon dhe bëni fshatra turistik që bëjnë reklam në zonat e mbrojtura, ju duket se po zbatoni UNESCO-n. Me këtë, dhe në respekt kolegëve dhe në respekt kohës, dua ta mbyll zoti Gonçe dhe uroj që në punën tuaj si minister mos ndjeheni më shumë administrator i ADF-s se sa minister i kulturës. Zoti minister, keni drejtën të shprehni përsëri për 3 minuta. Faleminderit. Prap duke marrë një nga një, sa i takon asaj që më kritikuat, ADF-s ka asnjë lidhje me projektet biznesit, ka qenë fondi amerikan i ndërmarrjeve. Po prap, se ka shumë rëndësi, sepse nuk mundem unë që megjithëse do ishte për të qeshur që të isha i shitur tek angloamerikanët tani, unë nuk mundem dot pranoj këtu që ju të thoni që ADF-ja ka lindur si një ndërmarrje biznesi. ADF-ja vjen pas fondit amerikan të ndërmarrjeve të dashur, i cili kur është mbyllur, mund të kthehesh në SBA. Dhe me vendimin e qeverisë amerikane për të ndihmuar popullin shqiptar, ky fond do vund dispozicion të një projekti i cili kishte të bënte vetëm me shërbimin ndaj interesit publik për projekte sociale, kulturore, të trashëgimisë dhe zhvillimit në bashki të ndryshme të vendit. Dhe nga ky moment lind ADF, dhe ADF është një fondacion, është një OJF jo fitimprurse, mbaron kjo punë, mbyllet kjo gjë këtu. Unë jam ulur në tavolinë tek ta për respekt ditën e parë, për handover dhe për tranzitimin e detyrës që lidhet me për rolin tim në krye të bordit përkatës. Për respekt bashkë me paraardhësen time Elba Margariti, kam qenë në një mbledhje, sepse unë i respektoj dhe zonjat dhe paraardhësit, dhe jam ulur në një mbledhje ku kam marrë detyrën në bord si kryetar dhe ish kryetarja e bordit ka ndarë me mua porositë e fundit. Po kjo është një, unë jam goxha vite në atë, jo vetëm në administratë, dhe nuk ka asnjë problem që bord e fondacionesh, zonja Zhupi, mos ma merr kohën, bord e fondacionesh, kur ndrohet kryetari, bëhet një mbledhje ceremoniale me kryetaren që lë detyrën. Asnjë, nuk ka asnjë gjë këtu. Ajo makina e famshme që keni parë në Butrin, është makina e të shkretit Dimitër Kondi, që po çon gjetjet arkeologjike në fondin përkatës nga kulla e Butrindit. E morë të shkretit e bët kasap, e bët që ishte me Coca-Cola, e bët që ishte i dyja. Makina e Dimitër Kondit. Tani, webi është, edhe njerë, zonja Zhupa, informacion. Zonja Zhupa. E bët që ishte Coca-Cola, e bët që ishte biznesi jonë, biznesi zonjës Kumbaro e tjerë. Ishte një arkeolog që ka marrë disa mbetje. Tani, webi është funksional, po të doni, zonja Zhupa, mos ma merë një kohën, se iku një minutë. Webi është funksional, mund të klikoni, mund të hyni. Sa i takon për e vendimit, është funksional, mund të hyni, webi që përmëndët. Mund të hyni dhe mund të është funksional. Nuk kam teknologjitja u japë tani. Okej, projekt vendimi që ju referuat, të lutëm, mos ma merë kohën, unë nuk folla kur folit ju, projekt vendimi që ju referuat, në shumicën e rasteve, i referohet një viti gati për para, për mbajtje. Ne i kemi zgjidhur gjitha këto, i kemi trajtuar, i kemi dërguar, dhe projekt vendimi miratuar në New Delhi, në i këthyre në vendim unanim, është për gëzim për Meki, do botohet dhe një, jo, nuk e keni do të aty, sepse është votuar para 6 orësh. Po pra, dhe është përgëzim për hapat e Mekit. Tani, e fundit, të lutem, mos ma merë një kohën. Ju lutem, fole për nevojën tonë që të shiteshim. Tani po të them, zonja Zhupa, që vetëm për vitin 2023, në trashëgimin kulturore, investime direkte, totale janë 65 milion euro. E dini sa janë nga shteti shqiptar, pra nga buxheti i shtetit, mezi bën 4 deri në 4 e gjysmë, pra duke përfshirë dhe bashkit. Pa këta njerëz, pa ADF-n, pa TIK-n, pa Fondacionin pa kufi të Ballkanit, pa EU for Culture, pa IBRD-n, pa kredidhënësit, pa bashkit në këtë rast, që është një pushtet autonom,
pa një institutin italian të kulturës, pa TAP-in, pa investigimet arkeologjike që bëhen nga bizneset private, të cilat për vitin 2023 ka qenë edhe ato 3 milion euro. Pa këta njerëz që janë privat dhe jo publik, ne nuk e mbajmë dot atë vend, ato qytete, këtë shtet, këtë vend ku njerëzit vinë dhe ata që vinë të magjepsur nga këto qytete, nuk vinë me urdhër zonja zhupa. Vinë se i magjeps ajo situatë që gjejnë, ai realitet që gjejnë. Dhe kjo bëhet me punë. Dhe kjo punë do lek, do fonde, dhe këto fonde janë 65 milion euro. Jo, duhet ta dini, ne nuk po shitemi këtu për tre aspra, për të bërë gjë për vete. Kjo është punë për kombin shqiptar, për shtetin shqiptar, për qytetet, bashkitë, trashëgiminë kulturore siç u thash. Dhe kjo punë nuk bëhet dot vetëm me paratë e taksapaguzve shqiptar. Dhe duhet kemi respekt për ata që bashkë investojmë në ne, në shumicën e këtij investimit janë të huaj, ata që bashkë investojmë në ne. Zonja Zhiba, edhe ju 3 minuta në dispozicion. Zoti Gonxhe, kjo është adresa, e bëjmë bashkë live, hymë tek vizioni për modeni menaxhimit Butrintit, e klikojmë, mëso më shumë, ja ku e keni. Ja, ja, hy, klikot e vizionin, nuk thash nuk punon webi, thash nuk ka vizionin për vlerat universale, dhe thash ka vetëm tendera dhe karierë, më digjo kur flasë, ka vetëm tendera dhe karierën, thash, më digjo kur flasë. E dyta, për makinën, për mua nuk ka rëndësi nëse është e çondit apo e mondit. Për mua ka rëndësi që parkon në rënojat e qytetit antik të Butrintit që duhet mbrojtur dhe dëmton, jo e futi për këtë, se nesër e fut Rama dhe e keni futur makinat e zyrtarëve dhe kur ka pasur një shfaqje në Butrint dhe nuk është kjo qasja që kërkojmë për Butrintin. As për trashëgiminë sot, nesër çondi, tjetri pas nesër. Kjo interpelancë e deputetëve të Partisë Demokratike Ina Zhupa me ministrin Blendi Gonxhe. Do të zhvendosemi tani tek një zhvillim tjetër, një konferencë e përbashkët e drejtorisë vendore të policisë së Shkodrës dhe policisë së Malit të Zi. Korrekt dhe profesional me shërbimet e policisë shqiptare për finalizimin e këtij